Kërkimi shkencor si dhe ligji i ri për arsimin e lartë veçanërisht për kërkimin shkencor është një dokument i ri në konceptin e sistemit të arsimit të lartë, si dhe strategjia e Universitetit të Vlorës për kërkimet shkencore, e të cilat janë në koherencë me zhvillimet ekonomike shoqërore të vendit, por edhe për zhvillimet kërkimore shkencore. I ftuar në ETRL, rektori i Universitetit të Vlorës Roland Xhisi ka folur lidhur me rëndësinë që ky universitet i jep veçanërisht kërkimit shkencor. Ky ligj i përgjigjet ose është në koherencë të plot me zhvillimet ekonomiko-shoqërore të vendit, me zhvillimet kërkimore shkencore dhe sidomos me globalizmin në fushën e arsimit. Është i rëndësishëm edhe për pedagogët që ata duhet të ridimensionojnë për personelin akademik. Ligji i ri e kufizon buxhetin e shtetit vetëm në parametrat e pagave dhe të sigurimeve shoqërore, ndërsa gjithë pjesa tjetër i lihet në dorë hapësirë pune pedagogëve, studentëve dhe ligji i ri nuk kupton që përveç familjeve të studentëve që kontribuojnë me të ashtu quajtura të tarifat e shkollimit, ka mundësi që në universitet në këtë periudhë të mund të paraqiten edhe biznesmen të cilët e njohin strategjinë e universitetit në raport me strategjinë ekonomiko-shoqërore të rajonit dhe mund të investojnë aty për pedagogët, mund të investojnë për studentët, por ndërkaq mund të investojë edhe pushteti lokal. Universiteti Vlorës është në proces akreditimi. Rektori Xhisi ka sqaruar dhe procedurat, si dhe filtrat në të cilat do të kalojë Universiteti Vlorës në këtë proces. Ministria, domethënë Qeveria Shqiptare, ka lidhur një marrëveshje me një agjenci angleze, e cila në bashkëpunim me APALin, që është një agjenci e Ministrisë së Arsimit, ka marrë në renditje dhe ka marrë në një zhvillim analize të gjitha universitetet shqiptare dhe ne i përkisnim fazës së dytë. Universiteti Ismail Qemali i përkiste, domethënë, fazën e dytë. Ne e kemi filluar këtë procedurë në datën 1 shkurt dhe e përfundojmë në datën 1 shtator. Kemi kryer fazën e parë, në 24 mars strukturat tona të universitetit kanë dorëzuar në APAL, pra në agjencinë e akreditimit, kanë dorëzuar raportin kryesor së bashku me gjithë dosjet dhe dokumentacionet, të cilat kanë për qëllim një gjë, vërtetimin, jo vetëm të likshmërisë së veprimtarisë së institucionit, por në çfarë standarde kryhet procesi mësimor, në çfarë standardesh janë raportet me studentët, në çfarë raportesh është IT-ja në shërbim të studentëve dhe pedagogëve, dhe ajo që është kryesore, cili është niveli i programeve të studimit që ofron universiteti në raport me tregun e rajonit të Vlorës apo edhe më gjerë. Ligji i ri arsimit të lartë kthen studentin, por edhe familjen e tij në një prej donatorëve të universitetit. Kjo skem do të diktojë një raport drejt miqësor, shkencor e ekonomik të të dhënit të rëndësisë, ku universiteti do të shihet si një institucion që për të patur e rritur të ardhurat e tij, duhet i kushtojë vëmendje vetë studentit. Universiteti i Vlorës prej 2 muajsh ka nisur strategjinë e rekrutimit të studentëve të rinj nga i gjithë rajoni.